Shkurt, na jemi shumë të njohur për si pizzeria, si restorant, për punë që bojna një brum apo një impasto jashtëzakonisht të veçantë pizzave me thorn brumit. Dhe më thonë, s'përdorim kvasas, po përdorim thorn brumit, edhe i bojna dikun i kem katër lloj të miellit, edhe dy prej tyre janë bio, do me thonë janë me të vërtet janë të kualitetit lartë. Furra është me dru, edhe ja, do me thonë, e ka një rol të jashtëzakonisht të veçantë, edhe kështu që tani nuk mungon edhe rezultati. Punën e bojmë me pasion, jashtëzakonisht, se këtë punë e kam deshtur qysh moti, edhe kur një punë njeri e ban me pasion, aty nuk mungon as rezultati. Ajo është një sen shumë interesant, po edhe një dëshmi shumë e madhe e suksesit ju, për faktin që qysh e kena na në popull, nuk mund është mi shit, për shembull, samuna samungjis në këtë rast, e ju jeni ardhur në Itali, kështu që këta njihen për ushqime, edhe keni arrit për me pas sukses të njerëzit e ushqimit. Kështu që kjo me të vërtetë është një tregues i madh që jeni një kuzhinier shumë i zoti.